Miq, ditët e fundit Ministria e Shëndetësisë nxori një urdhër që një nga barnat më të përdorura nga shqiptarët si Oki të merrin në farmaci me recetë. Përdorimi masiv detyroi institucionet që të merrnin këtë mas, por nga një vëzhgim që bën bashkëpunëtorët e fiksit në rrjetet sociale, rezultoi se 10 barna shiteshin online, pa recetë dhe të pakontrolluara. Në këto faqe bashkëpunëtorët e fiksit arritën të gjejnë edhe ilaçe për fëmijë dhe t'i porosisin ato. Mjafton të kontaktosh me këto faqe, të bësh porosinë dhe për disa orë ose ditë të vjen porosia. Një nga faqet që tregton ilaçe për fëmijë është USA Vitamin Cosmetics në Instagram. Ne bëm një porosi për Advil dhe ibuprofen dhe kërkuam për çmimin e tyre. Ata na u përgjigjën me një herë. Advil i paketim 2 kushton 50.000 lek, ibuprofen 2 kuti kushton 45.000 lek, ka dhe Tylenol. Si pas tyre, kjo e fundit është e njëjta gjë, por me bazë paracetamoli. Të treja kushtojnë 60.000 lek. Pak orë më pas, na drogojnë edhe shurupe për fëmijë dite dhe nate. Bashkëpunëtorët e fiksit e pyesin nëse ka shurupe për uljen e temperaturës për fëmijë 2 vjeç. Përgjigja e tyre është po, dhe na sugjerojnë produkt që kushton 35.000 lek. Produkti ka ibuprofen dhe aspirin. O zotëri ti e ma 107.000 lekë, 157.000, jemi në rregull. USA Vitamin Kosmetik, dhe ta hapë një qikë, mundi më të hapë një sekund. Ok, në rregull. Një faqe tjetër që shet online barna për fëmijë dhe të rritur është Product London në Instagram. Bashkëpunëtorët e fiksit e pyesin nëse ka shurupe për fëmijë të moshës 2 vjeç dhe përgjigja e tyre është po. Na pohojnë se kanë Barna Calpol dhe Neurofen. Gjithashtu na dhanë edhe një set me shurupe. Çfarë mund të marr do të mos shihë me fëmijë? Ka duar skam për porosi tjetër. Ulove. Tash takon ilaçet. Jo një skandal. Ja skandal. Vjet asgjë. Vendin e mësove ti, kështu që. Po, këtu kemi 30.000 lekë janë ilaçeve. Okej.